Po ju them që mbledhja që zhvillon dje me Ali Ben ka qenë krejt ndryshe. Aty fillova të besoj që ajo që ka ndodhur në Kosovë mund ndodhë dhe në Shqipëri, që s'ka nevojë për kreshnika, për të pasur kreshnik në kryet partive, mjafton të kesh njerëz normal, me dy pare mend, të edukuar, të qartë në objektivat e tyre, të komunikushëm, të respektojnë institucionet, ti po e krahason politikën në Shqipëri. Po e krahason ti preshikusin që ta kuptoi Ali Bejën me kryeministin e Kosovës tanishëm. Jo, o thash për unë krahasoj me kryetarin e opozitës. Kryetarin e opozitës, po. I cili nuk ishte një figurë e njohur, nuk ishte kreshnik malesh. S'kishte qenë as në luftë. Po shi djalë shumë i mirë. Abdi Xhiku. Abdi Xhiku. Abdi Xhiku. Abdi Xhiku. Dhe dje në atë mbledhje kryesie këtë kam. Abdi Xhiku 2 mbiemra ka dhe ky, 2 ka dhe Ali Beu. Tani, inshallah, i vaft të mbarë, vetëm një gjë, një fakt duhet, është ere parë që në kryet partizë demokratike, është një pinjolli, një familje të persekutuar, për njëkur politik, i lindur në internim, i mirë shkolluar, me një reputacion dhe me një ndryshmëri, me integritet të plot, ka dëshmuar vetëm, do me thënë, që ditë votoj kunder, edhe kur Sali Berisha ka votuar pro... Yli, mos më kërko më të vinë në emision. Kur unë flasë, ju bëni galat, do me thënë... A i përqeshe me... Dhe të dhëtë dishi gjithë që kam lënë tre emisionet tjera që kam arë të këti. Olandi, si mos qeshe kur thotë Ali Beon dhe ty mbihem dhe Abdi Xhiku? Unë po thosha për Ali Beon dhe për Abdi Xhiku. Mirë, ti s'ke lidhje me ata dyta. Ti ke lidhje... Edhe ti relaksohu po do burze, nuk ka e. Relaksohu... Nuk ka fundu luftë akoma. Mirë. Që se mërzirë ka i shumë tani, ne jemi miq bashkë prej 30 vjetësh. Po mirë, rregull, vazhdo. Ti po flet tani sikur vazhdo pra. E thash, e thash, e bu përgjigje, mbaro. Përgjigje, mbaro. Bejko, Bejko ka qenë brenda. Me mirë kuptimin. Me mirë kuptimin tuaj që ta përfundoj këtë që do nis. Po, ja. Me mirë kuptimin edhe të lutesh. Ta përfundoj këtë që do nis. Duhet të them këtë. Në moment që zoti Basha lexoi deklaratën e tij, në sallë pati njerëz të cilët pjesëmarrës aty të cilët ishin qartazi të pa qartë dhe kishin shumë pikë pyetje nga deklarata e Bashës. Dhe unë u çova dhe i bëra 5 pyetje, 4 pyetje. I thash, e para, kjo është një dorëheqje me drejtkthimi apo pa kthim? E dyta, kush do ta drejtoj partinë gjatë kohës që ju, se nuk u tha aty në mbledhje. Po. Kush do ta drejtoj partinë gjatë kohës që ju nuk do të jeni kryetar? E treta, a ka ndonjë marrëveshje ose le të themi negociata underground apo të dukshme apo të padukshme me palën tjetër? E katërta ishte kishte të bënte me faktin që s'më kujtohet pyetja katërt në fakt. Ishin katër pyetje. Po, më të rëndësishme këto janë. Këto ishin katër pyetje. Janë shumë të rëndësishme këto dhe a morë përgjigje për mirë për këto? Ka marrë përgjigje që partia do të drejtohet sipas statutit. Dhe para dhe dyta i ka qenë përgjigja që nuk ka asnjë marrëveshje me palën tjetër. Dhe... Po kjo ishte pyetje katërt që i bëre ti, a ka marrëveshje me palën tjetër? Po, i e treta. E treta. Dhe me thënë të vërtet, s'më kujtohet pyetje katërt, tani nejse. Me thënë të vërtet, në basë kësaj unë bëra diskutimin tim. Dhe për pyetje para do ketë këthim. A do ketë nuk u përgjigj. Nuk u përgjigj. Se kjo është shumë e rëndësishme. Jo, nuk u përgjigj, dhe diskutimi im ka qenë i tillë në termat që sa po tha Lenci. Në këto terma ka qenë diskutimi. Diskutimi im ka qenë i tillë që i kam thënë që në moment e humbjesh, zgjedhjesh, opinioni publik, po edhe mbështetjet e tu, janë të karikuar, me zi presin të dëgjojnë fjalën e parë. Dhe fjalën e parë është shumë e rëndësishme. Sa po humbet zgjedhjet, të nesëm, ose të parë, kur të shpresh, do ta mendosh mirë atë që do thosh, se është fjala e parë. Ajo ngelet në mendje, ajo. Dhe fjala e parë që dëgjova unë ditën e hënë ka qenë fjala që tha s'kam humbur as sipas zgjedhje. Dhe mua kjo më ka thyer shumë, mua personalisht. Po habite ti, shumë. Jo habita, jam ndjer i fyer. Çmëruar. Si betejë. Jam ndjer i fyer pse? Asnjë pas zgjedhjes duket. As i pas zgjedhjes. Po betejë. Dhe po zgjedhje ka thënë. Pse jam ndjer i fyer? Edhe për faktin tjetër që ne e filluam betejën, po keni parasysh ju një 4-5 vet, aty brenda PD-s, pa u kontaktuar me Bashën, pa pyetur Bashën vetëm nga çfarë më në politikë dhe çfarë ndodhi pas datës 9 shtator. Dhe ne pritëm për një muaj të me radhë i bëm thirrje Bashës që nëse kish diçka për të thënë ndaj zotit Berisha që dalte ajo që thot Lenci, zoti Basha duhet ta thoshte atë gjë. Dhe deri në këtë moment u desh të kalonin shumë muaj dhe të vinte afër mbajtjes së kuvendeve
që Basha të fliste dhe të trashte në një farë mënyrë zëri. Kështu që, me thënë të vërtetën, në gjithë të histori që ka ndodhur, personalisht, pa diskutim që jam i mërzitur shumë nga veprimet dhe mos veprimet e Zotit Basha, dhe prisja do me thënë që nëse kishte realisht ndërmend të bënde betejën e jetës ti, kjo ishte betejë e jetës. Pse? Sepse ne ndërtuam disa teza këtu. Ne thamë, e mbështesim sepse i japim dhe një shans pasi deri dje ka qenë me Berishën bashkëkryetar, apo jo? Sigurisht. Dhe ka të drejtën që të jepet. Kur pala tjetër kërkonte që Basha të dorëhiqej, ne thoshim nuk ka arsye të dorëhiqet, se si jemi në kushte zgjedhje. S'kemi humbur në një palë zgjedhje. Kur të marrim si në një palë zgjedhje, të verifikohet shumica ose jo, le të futemi në proces edhe të iki. Ose të zgjedhet, të rikonfirmohet. Dhe treta ka qenë që ne kemi thënë Basha tha që unë di shumë dhe do vinë një moment që do flas. Dhe ne pritim ta thoshte atë gjë. Kam parasysh një Big Brother kur e jema i shkon dikujt dhe i thon nxire Luani. Po nëse pam ta nxirte. Aq sa pam në televizor thaj aty. Dhe ne jo tha më shumë se sa aq. Po çfarë thaj? Jo. Ore këtë vendim kush e morën? Problemi ti. E ndërpreve fikse ke krasimi që po bënte. Ke Big Brother, ja i zonjë, po, ajo i zonjë, i kërkon dhe të birit, që nëzire Luanin. Nga gjitha, ajo. Edhe ne, ja kërkuam të nëzire dhe Luanin, realisht, duke gjithë se ishte vetëm, nuk ishte më Berishën kryetar, dhe me thënë të vërtetën, shpresova që elektorati gri, që ka qenë kundër Berishës, të mbështeste dhe të votonte Partinë Demokratike. Për këto arsye, do me thënë, është ajo që theti që nuk e godit. Pa tjetër, elektorati gri në një shtëpi, nuk votoi as Berishën, as Bashën, as Ramën, votua vetëm 30% të shqiptarëve, por ama nuk e pranoi. Tani, ç'ndodhi atje? Ali Bey është në atë pozicion për shkak të statutit. Sepse statuti thotë që një nga nën kryetar mbi dhe këshill kombëtar dhe konfirmon. Duke qenë se dy nën kryetar janë tërhequr, ka dhënë dorëheqjen, Jorida nuk e pranoi, i ngeli automatikisht Ali Bey. Megjithatë do mblidhet dhe këshill kombëtar. Atëherë u morën në mbledhje. Jo, po një minutë, aty u mor një vendim shumë i rëndësishëm pas statutit. Aty u mor, u tha dhe u mor një vendim. Të pak të në Alibeja e... Jo, pa i... Jo, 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 për zgjedhjet pra sësa, jo, është këtë në këshu, është në këtë kontekst. Deklarata e grupit parlamentar, unë vetëm një pyetje kisha. Jo, ka qenë këshu që... Kush e formuloj këtë deklarat dhe cilët nga antarët e grupit parlamentar e firmosën? E nuk e di, ajo është mbledhje që është bërë me grupit parlamentar. Ka qenë 20... Po, ju duhet të dini këtë gjithë. Atere, nuk ka... Ka qenë më fare, grupit parlamentar s'ka qenë një e dyta. Ti i thejnë si Luanin... Një pjesë e deputetë të mungonin ishë një tali. Ti i thejnë si Luanin dhe a i zori Lepurin. Mirë më mirë. Lepurin kanë zërë. A i bëri zjedhën e tire, nda i sështë sot, sepse dollëm të inin Berishën dhe i ku Basha. Problemi është këtu që shqiptarët mbajtën atë që shënën grata, dhe oqen atë të këtë cili besojnë se nuk ishte i zoti, ta qonë dhe dhe në fund rrugën që kishë njësot. Tani, në lidhje me atë deklaratën e dorëheqjes, sepse Lorenci ndërtoi një prishmëri që nuk u realizua nga Zoti Basha si drejtues i një force politike, që ndante përfundimisht pozicionin e tij në raport me drejtimin e forcës. Unë, për shembull, duket sikur po bëj avokatin, nuk është rëndësishme strukturimi i një dorëheqje, sepse dorëheqja duhet ishte e tillë që ta çonte atë drejt kandidimit dhe drejt garës. Ajo dorëheqje, e strukturuar në format tilla, tregimi fajtorit, i asajt, me akull për zvec, farë nuk ishte bërë. Por, jo, po sepse në qovë se, dhe njërë, Lorenz, në fra, ta japë optikën time, sepse unë, politikën shqiptare, nuk kam dëgjuar deklarata dorëheqje, bukra, brillante, jo, unë nuk kam gjuar, dhe më thënë, sepse nuk është praktik dorëheqja duke në Berisha 2013, shumë e mirë. E eqim atë të Berisha. Edhe Nano, pra, dhe njëherë. Kuriku, Majko, edhe Nano. Ja, ja, po pritë pra, se këtu duhet a kap. Këtu duhet a kap. Janë dorëheqje finale, pra largim total nga pretendimi për qenë nesër drejtues. Dorëheqja... Jo, kjo është diferenca. Edhe njëherë, po pra, këtu është diferenca. Ja, të ludem, ta e kishin këmbën brënda për të rikëtyrë. Ka dy opcione që e ngritin pytin e parë. Ka truk, ka skem, që Çani tha duhet lidhur me vendimin e gjykatës, se truku existon, por nuk shiet, sepse këshu është parimi trukut, po u pa nuk është truk. Atere së është truk, dhe në rasin tjetër, ruan rezervën, se në qofë se aji thot të gjitha, ato që ja ka kërkuar dhe landi, apo dikush tjetër, atere aji nuk është kandidat, më. Dhe Berisha si ka thënë gjitha. Dhe Berisha nuk i ka thënë. Dhe ajo pjesa, dalë ka e pjesa tjetër që
edhe u son kujtes. Sepse u përjashtua Zoti Berisha, Landi bëri skemën, sepse është non grata. Shumë mirë e kam përsëritur dhe në studio tjera. Unë vetë, si kandidat, do kisha shumë dëshirë të kisha një non grata për para. Sepse argumentat e mia janë të drejta në çdo moment që unë jam në garë. Kam drejt kundërshtarin të nxjerrë dobësit, ta shajnë thojza për veprimet e tij dhe unë çe do merja kandidat dhe do e tundja atë. Non grata, do bindje antarët sepse politika është bindje. Politika kjo është unë të bind votuesin që të më preferoj mu, unë të shpërndaj besim, vizion. Nuk janë vendime elitare, mblidhemi ne, vendosim, ky përjashtohet, tash jo burra nxjerrim një trine, jo fare. Qofse ne veprojmë kështu, atëherë ka rënë organizata politike. Organizata politike nis nga ajo që duket më parënsishme, nga ajo vota e antarit thjesht. Prandaj ai kapja e sentimentit është intuita e një politikani, instikti i politikanit. Në çdo moment se ajo ta jep atë forcën anteiste. Ndryshe, po se patra atë, mund t'jesh performant, o Lorenz, mund t'jesh performant i zoti, mund t'jesh profesionist shumë i mirë, po s'kape atë sentimentin, nuk jem politik, se të nxjerr politika atë jem atan, dhe po s'ja aty, kam maruar gjithka. Bejko, pas ulljes të temperaturave, me Luciano do them këtë tani, që jam dakord që është kjo që thot Luciano, që duhet të futesh, jo, duhet të futesh në garë, po t'a favorizohen dhe fakti duke që non grata, a i që mund jetë kandidat e ka dhe si avantaj, të futet në garë. Por, unë personalisht s'kam ambicje, por problemi është këtu Luqin. Aty është kërkuar dhe të deklarata që u bënë emër të deputetve, do me thënë nga grupi parlamentar, dhe të kjo e djeshmja, kërkohet një moment stagnacioni, pra të ndaljes e procesit që ka nisur krahu juaj i Fortores, me zgjedhjet që bënë, me qëllim që të japi mundësi që edhe pala tjetër që nuk ishte me Fortoren, por ishte në krahun ton, të gjej hapësirat e veta që në niveli i bazës deri në nivele të larta që të futet në garë nëse do duhet, nëse do bijem dakord. Negociata mund ta nxjerrin, po mund të vijë ky variant që thua ti, për te që mendoj unë. Mund ta nxjerrin negociata që thonë që ok, e pranojmë dhe Berishën, le të jetë në garë, mund ta nxjerrin. Le të jetë në garë, futet dikush tjetër që është ka një tjetër opsion dhe me duke qenë dhe anti non grata. Por ama kërkohet që të ketë dhe përfaqësim, jo ky individ të futet në momentin e garës, dhe pjesa tjetër që e ka mbështetur deri tani ose janë atë frym, janë të përjashtuar ose të papërfshirë në nivelin e bazës, sa ata do votojnë. Kështu që, prandaj ne kemi thënë, e para njëherë duhet filloj këtu ajo nëse do të kemi një ide për bashkimin. Unë për bashkimin janë vetëm në kuptimin sasior, se në kuptimin cilësor, ne ndajemi thellësisht jo me ty, as me disa të tjerë që janë atje brenda, madje unë ta kam thënë në privat, që nëse ti do të ishe nëse të dej kandidat për kryetar, unë mund të isha një nga njerëzit që do të bëja fushatë, ti e di këtë gjë. Por, dhe bre gabim atje që unë zitove, dhe me gjatë njerëz jemi, por do të them dhe këtë tjetërën, që ne na duhet që të përfillet kjo pjesë janë atje, sepse gjithse kush ka vota. Edhe ajo Josefina që largoj Luli me Berishën. Edhe ai Josefina që largoi Luli me Berishën. A duhet të rriqet? Edhe Kulluri, edhe të gjithë. Tani kam një pyetje. Të gjithë duhet të përfshihen në PD, se duam që të fitojnë. Se jemi të pamjaftueshëm të fitojmë. Gjithë. Por ju ta thoni atë për publikun. Ky është mohabet. Kam një pyetje shumë të rëndësishme, zoti. Pastaj në kuptimin cilësor bëjmë fraksionet. Zoti Beko. Po. Kisha një pyetje që po vëre që nuk duhet konsumuar sepse ju e thatë u thanë në mënyrë spontane, në një mënyrë jo të qartë kjo zgjedhje kryetarit pas votimeve të zgjedhjeve lokale, po, që do thot që PD-ja të humbë dhe një parë zgjedhje tjera, ose të jo, është që dorëzoj. Jo, ajo ishte thjesht mund pranohet ajo. Ajo nuk ishte taksative ajo. Ajo e thjesht nëse jemi dakord tu ajo krijon këtë lloj ndihme dhe ajo dakord të eliminuar. Ajo nuk është eliminuar. Jo, po dhe djen dhe në mbledhje kryesie ne e diskutuam se po dalin ka ajo. Edhe ajo është fleksibël. Ajo mund të jetë kryetar për të jetë komanduar një vit. Një vit të futesh me Luxhi, ajo është komandim në sensin që nëse bëhet komisioni për bashkët, qoftë edhe sikur të bëhet pas zgjedhjeve ta. Sa mund të bëhet për 2 muaj, edhe për 3 muaj. Jo, Alibe nuk e ka. Nuk është taksative Ylli. Ajo detyrë që i është dhënë mbi shpatulla ishte edhe për shkak të rrethanave, nuk ishte se ai e preferoi vet. Pyetja është. Nuk është se preferoi vet. Është shumë e rëndësishme që un kam mësuar. Unë e di opinionin. Opinionin e secilit nga ju. A janë e di, por unë dua që ju ti thoni dhe të argumentoni, po fare shkurt, pse duhet jetë po ose jo, si që ta kini ju.
A duhet të rriqet edhe Sali Berisha nga Partia Demokratike? Edhe pas proceseve, a nuk e di. Po, a duhet të rriqet dhe Sali Berisha? Kush fillon? E ke për mua. Për të gjithë? Për gjithë. Atëherë, unë mendoj që duhet të rriqet. Nëse duhet që të bashkohet një PD-ja, di pse? Se kur filloi, përveç atyre argumenteve gjithashtu, që është non grata njën tjetrën, i zëmë sikur ato mos i marrin parasysh, vim të fakti pse. Janë jo pak nga ata personalitetet të PD-s, që janë sot noshta edhe në komisionin e ashtu quajtur të rrithe me limit, të cilët ja bënin që ne vërtet nuk kemi në një dashuri të madhe për Berishën, po jemi aty sepse është Basha në anë tjetrëve, duhet t'iki Basha. Edhe unë nuk i di qëndrimet e tyre sot, të dëgjora me veshtemi këto, nuk i di qëndrimet e tyre sot pasi Basha është larguar. Se këtu do ishte rasti mirë që ata sot iku Basha, po me njerë të vinin këtej dhe të marrin pozicionin e tyre ndaj Sali Berishës. Se mua vetë më kanë thënë që ne... Të iki, po më kanë thënë. Atere, individualisht. Qëndrimi, edhe njerë tjetër, qëndrimi dhe po e themi se ky është qëndrimi politik. Hapet gara dhe në rasin e garas ato të lëvojnë alternativën tjetër më shumë si është kjo. Po brapo. Se duhet ta fusim ne të ulen një negociata. Gara dhe gara, dakord, zoti Boçi e përcaktoi. Pranohet ulen një negociatat, ulen një negociatat dhe pastaj le të diskutojnë njëra tjetër, s'ka asgjë të keq. Është korrekt. Kuvendi ishte përcaktuar, fal zoti Vangjeli, në datën 22. Për shkak zhvillimeve që u bën me idenë e hedhjes së bashkëpunimit, gjetjes hapësirave dhe për rrymat tjera me qëse ka rrymat, prit, u shty për datën 30. Madje, ka pasur... Ja, një minut, ka pasur dhe debat për qendrën për një datë mundshme. Por këtu reagime deklarative, sepse jemi akoma në demokracion, në fillim të bisedës ju thatë, ju lutem. Në fillim të bisedës ju thatë, ti dhe i pari, jo, te i pari ti që duhet proces. Proces për proces. Nëse procesin ti e kupton për një muaj, Jo, procesi nuk ka një muaj, ka filluar procesi. Për një muaj, o zotri... Procesi ka filluar që ndatën 11 dhjetor. Ka filluar që ndatën 11 dhjetor.